Bullgaria ka njoftuar se një nga avionët e saj ushtarak MiG-29 ka humbur komunikimin dhe është zhdukur nga radarët gjatë një stërvitjeje në detin e zi, ndërsa po kryente një mision trajnues mbi hapësirën ujore të Republikës së Bullgarisë. Një avion MiG-29 i forcave aerore bullgare humbi kontaktet në radio dhe u zhduk nga radari në orën 0:45 minuta, tha Ministria e Mbrojtjes në një deklaratë për shtyp. Ministria shtoi se stërvitjet Shabla-21 janë pezulluar dhe se menjëherë ka filluar një operacion kërkim shpëtimi. Ministri bullgar i mbrojtjes Gorgi Panajotov dhe shefi i mbrojtjes Emil Eftimov janë nisur për në zonën ku edhe ka ndodhur incidenti. Shkaku i zhdukjes së avionit ende nuk dihet. Kryeministri në detyrë Stefan Janev tha për mediat vendase se piloti i avionit nuk raportoi ndonjë problem para se aeroplani të zhdukej nga radarët. Bullgaria është një vend antar i NATO-s dhe Bashkimit Evropian.